Jetë mirë që kam truri, këta që kam muskuli. Jetë mirë, jetë komandë, ta lëshon. Prish, mua prishi margjën duke e dërë të mirë. Duke më bërë burga gjitë, e din mirë që kërë më burë së mërë. A e dërë? Lajë më ka bërë më burga gjitë. Si që ke thëndi 7.000 gjera tjera, thëmë. Qaj këmë thonë në asaj? Po, 1.000 gjera mërë. Asë njerë. Ne, mi ti e përndiqe nga mbrapa tani asnjëherë. Çfarë bëti? Asnjëherë, ajo ishte që provokonte me argument të mbyste mbante palexhova, dëgjoj. Me argument? Dëgjoj. Po s'ka qen egla e argumente. Ty je shumë të tjerë. Egla un njoft për mat një kopje prekje me legionën ofendime kalama budalla koktrat. Su njoft ajo për argumente. Ço të di çfarë ke thënë? Për kjo një e për folor. Dhe ti dhe Elisa, qa si kjo një e për folor. Qa si keni thënë? Debati me atë, debati me atë nisi, debati me atë nisi, kur ju i përmëndit atë të, kur ju i përmëndit atë të seksit të. Po e sa ti që i dejnë fonë, se po vetë prejtë mirë. Pa aty nisi. Po mi të rësërë, zërë, se të bëja në debatonin mirë. Debatonin më se shumë ti papritur filua në këtë shpitë, debatonin si Romeo dhe Juli dhe të tjerë. Sepse ishin dy banorët luftarak, Francesca dhe Meritoni, që kanë të njëjtin stil debati, që të ndjekin nga mbrapa dhe nuk lëshojnë pe, dhe duke bërë këtë gjë, u evidentua në shpi edhe banorët të tjerë që po debatoheshi dhe po përflasëshin pa fund. Aksion! Jetë mirë në gjëndje rezerve baterie, nuk e rezervuar akoma baterit e veta, ka konsumuar dy muskujt e ti. Tani që këta të dy u përqafu përplasën me njëri tjetrin, dashje pa dashje, futet jetë mirë në skenë, duke që se këta i ka të konsumuara mendimet, energjit, debatet, i baterit, futet jetë mirë tani që është, më thonë, në lojën e shaut, shkojnë ushtarët mirë për para, ja ku dojnë të termi ushtarë, dashje pa dashje, dhe tani vjetë koha e oficerit, se mbret, nuk mund t'i them. Kamera. Kështu që vjen koha oficerit që të bëj lëvizjen e tij. Është munges respekti, nuk është se presë të respektosh, po për hatër të ati publikut, patër publikut duhet pushosh, meriton, ku flesë një kush. Duhet të pushosh. Aksion, kamera, kamera, sepse nuk është normale. Regjia, aksion. Olaj, nuk është që e mirë kjo që po bërë, sincerisht. Bërë hen? Unë isha hishëm në këtë gjë deri tani. Hem. Oficeri tani do futet. Dhe, me që ka shpërqëndruar në mënyrën e ti, pa ka shumë midis Julit dhe Romeros, tani unë mendoj se jetë miri kush do jetë poli me poli, diçka në trurin e ti, dhe do shofin se aji kuj do t'i bi, që aji kuj t'i api vëmëndje, që kush të bëhë kundështarët e radhës. E kopi. Këto mendoj se po kjo është, mendoj unë, analiza që po bëna e ti që ndroj jetë miri dinamikave të shpisë se kush të bërë të kërësjala shpisë. Ati do e glën me të mëllgojën. Ase logaris fare. Unë mendimin ti me dhash, ase logaris fare. Kështu që si që po koja, Ilnaza, apo gjopër do të nëse kishë më të përdojnë. Përseri të se si e dëgju. Kjo është matematika ime. Po ka batuta e jote dhe bastan dit. Përpiqu sa të duash zemër e vogël. Përpiqu sa të duash. Gojën nuk jam bëllë do tjetrit me këtë veprim. Ambarove. Mua, disi ma mbyll gojën me një mendim të zgjuar që s'kam qa të them. Aksion. Me këtë kamera aksion nuk e thua do të ashtë bukur sa e them unë. Ashtë bukur sa e them unë se thudot. O, shpirti, o, bravo, godite, nota vjetë. Unë e logikoj me lojshau. Mosi kërështë të gjive ti më tati, apo?
Tu tani, dëgjoj, zune dhe erë tjetër më katin gojta rrugulloj unë ty. More vesh. La e gojë mjë ku t'lasë shpër me katë. Qa pune keme me flokët e të dashë? Nuk ke, ma përmande dhe një erë tjetër më katin ta të rekoj unë venin ty. More vesh. O, me katë. More vesh. Mos përmen mu më katin. O, shokje me katin. Dëmë bësh dal nga vetja pas ta. Ashtë imi me këtë dosti. Me katë, babi. Ku të shkajnë? Hec, bo plaqë, se u zjove ti. Po bëja një analizë. Po ne i plaqë që lukë me meri toni sa të edit bosh, kish mikrofonat, mblok.